Me siguri keni dëgjuar për ChatGPT, një mjet i ri revolucionar që pushtoi titujt e mediave ndërkombëtare në fund të vitit të kaluar. ChatGPT është një chatbot, pra një robot virtual me një database të madhe gjysore zhvilluar nga OpenAI. Disa e shohin ChatGPT-n si një kërcënim të drejtpërdrejtë për motorin e kërkimit të Google, prej 149 miliard dollarësh, ndërsa të tjerë e kanë përdorur ChatGPT-n për gjithçka, nga ndihma me detyrat e shtëpisë deri tek shkrimi i poezive. Ka një aftësi të jashtëzakonshme për të bashkëvepruar në formë dialogu bashkëbisedues dhe për të dhënë përgjigje që mund të duken çuditërisht njerëzore. Për të marrë një përgjigje të plotë se çfarë është ChatGPT, ekspertja e IT-së Esmeralda Kazia shpjegon se çfarë sjell ky robot në jetën tonë. GPT-ja është një teknologji e re revolucionare e inteligjencës artificiale që po revolucionarizon mënyrën se si njerëzit ndërveprojnë me kompjuterët apo robotët, duke i bërë ata më intuitiv dhe miqësor për përdoruesit. Zhvilluar nga OpenAI, ChatGPT është një sistem i përpunimit të gjuhës natyrore i bazuar në dialog që mundëson kompjuterëve të kuptojnë dhe të përgjigjen bisedave njerëzore. ChatGPT-ja tregon fushinë e inteligjencës artificiale për të marrë përsipër detyra që tradicionalisht lidhen me punën e njohurive. Por e ardhmja nuk do të përfshi vetëm zhvendosjen e detyrave nga njerëzit në makineri. Kur teknologjia u mundëson më shumë njerëzve që të kryejnë një detyrë me ndihmën e një makinerie, rezultati është zakonisht sisteme krejtësisht të reja, me modele të reja biznesi dhe punë dhe rrida pune ekstra. Pra inteligjenca artificiale nuk do të jetë ndryshe. Për të zhbllokuar me të vërtetë potencialin e ChatGPT-s, bota do të ketë nevojë për lloje të reja dhe të ndryshme organizatash. Me kalimin e kohës njerëzimi do të mësoj shumë gjëra të reja që do t'ja lehtësoj jetën për inteligjencën artificiale. Ndërsa, duhet të ketë si armë të tij aftësinë e përshtatjes dhe mbijetesës. Ndikimi i teknologjisë në jetën tonë përditshme është shumë i përhapur nga sa ne mendojmë. Ajo po rritet të përparon me një ritëm tepër të shpejtë. Ka ndryshuar mënyrën se si ne i aksesojmë burimet, ka ndryshuar mënyrën se si ne mësojmë gjëra të reja. Në ditët e sotme, njerëzit priren të mbështeten në teknologji për gjithçka. Por a do ta bëj teknologjia jetën tonë më të mirë në të ardhmen? Natyrisht që teknologjia ka fuqinë për të bërë shumë gjëra dhe ndryshimi i botës është një prej tyre. Pra, jemi të privilegjuar që jetojmë në një kohë ku shkenca dhe teknologjia mund të na ndihmojnë, pra mund ta bëjnë jetën tonë më të lehtë dhe të rimendojmë mënyrat se si ne bëjmë pra për jetën tonë të përditshme. ChatGPT i mungon aftësia për të kuptuar kompleksitetin e gjuhës njerëzore. Çdo përgjigje që ai gjeneron ka të gjarë që të jetë e cekët dhe pa njohuri. Ky është një ndër aspektet negative të këtij roboti. Ashtu sikurse kalkulatori nuk e zëvendësoi nevojën për matematikën ose për njerëzit që punojnë me para ose që janë kontabilistë, mendoj se do të gjejmë mënyra për të përdorur komunikimin e ndërmjetësuar nga inteligjenca artificiale si një mjet. Mendoj se sa më shumë ta mendojmë si një asistent ose si një mjet që është tepër i fuqishëm, aq më shumë mund të imagjinojmë se si do të jetë i dobishëm. Por është e rëndësishme që të theksohet se këto sisteme nuk janë gati për t'i futur apo për të luajtur me njërë nga raftë, sepse edhe njerëzit ende nuk janë gati. Me të vërtetë, ChatGPT-ja po përdoret nga miliona njerëz, shumë prej të cilëve nuk kanë ndonjë trajnim ose edukim se kur është etike të përdoren këto sisteme ose si të sigurohet që ato të mos shkaktojnë dëm. Teknikisht, sistemet si ChatGPT janë vërtet shumë të mira, se gjëra që ne kemi pasur në të shkuarën, por ende ka shumë probleme, duke qenë se ato aktualisht nuk ofrojnë informacion të sakt, pra me ritme të larta. Le të themi që në shumicën e rasteve, informacionet e dobishme që janë të sakta variojnë nga 50 deri në 70% të rasteve. Padyshim që pritet, megjithëse pritet që kjo gjë të ndryshojë në versionet e ardhshme, të cilat pritet të lançohen. Inteligjenca artificiale e fut njerëzimin në një rilindje moderne, por krijimi i këtyre sistemeve duhet të udhëhiqet nga diapazoni i gjerë i ligjeve që kanë të bëjnë me koncepte si privatësia, drejtësia, mbrojtja e individit dhe siguria.
Pra, e gjitha kjo është një demonstrim i hershëm i asaj që është e mundur të bëhet. Pra, së shpejti do mund të kemi asistent të dobishëm që do të na flasin, do ju përgjigjen pyetjeve dhe do t'japin këshilla. Më vonë mund të kemi diçka që shkon dhe na kryen detyrat. Pastaj në një fazë tjetër patyshim që mund të kemi diçka që shkon dhe zbulon një uri të reja për ne. Pra, edhe pse mund të jetë mbreslëndse nga pikpamja teknike, ideja për të mbështetur në një makinë për të zhvilluar biseda apo dhe për të gjeneruar përgjigje ngren disa shqetësime serioze.